Nëse të jetëson kur unë arrita, u gjeta në një pyll të zi. Komedia hynore edhe për ata që përdorin prekjen si mjet leximi, natyrisht duke pritur pak radhën sepse stampimi në Braille hyn në bibliotekën kombëtare në një kopje. Është një vepër e plotë e voluminoze që do të na shuajë atë etjen 50 vjeçare tonë. Shumë studentë të verbër që na impresionojnë çdo ditë në auditoret e Fakultetit të Historisë dhe Filologjisë, ndoshta edhe në fakultete tjera të universiteteve shqiptare, me shumë vështirësi, por me një përshkurtim të jashtëzakonshëm ata ja dalin të jenë studentë shumë të mirë. Propozimi për këtë botim të komedisë hyjnore bëhet me rastin e 750 vjetorit të lindjes së Dante Alighierit. Është marrë varianti i përkthimit të kantikut të ferrit dhe purgatorit, pra paparajsën, që Mark Ndoja ka kryer, nisur prej vitit 1938. Biblioteka Kombëtare e quan Dantja i Shqiptarve prezantimin me ekspozit, ku zënë vend koleksionet e përkthimit, të studimit, po edhe të paraqitjes vizuale të komedisë hyjnore që kanë nxitur piktor dhe grafis botror, Blake, Botticelli, Dalí e të tjerë, po edhe Xenofon Dillon Shqiptar, me një grafik të portretit të Dantes të viteve 70. Kuptojmë që ky rrugtim mbas 120 vjetësh ka mbritur deri në 4 variante të përkthimit të veprës së plotë të Dantes në Shqip, 4 variante të ndryshme, të cilat përpiqen me shumë rigorozitet të qëndrojnë besnike tercinës së Dantes, rimës së tij specifike, po dhe gjithë botës atmosferës dhe asaj pasurie të madhe gjysore që dhe kulturore që përcjell kjo vepër, duke vërtetuar në një farë mënyrë një marrëdhënie krejt privilegjuar që Dante ka krijuar me shqiptarët. Për përkthim më përfaqësues mund të flasim për përkthimin integral të Pashkoxhexhit, por për momentin do të shohim edhe përkthime dhe variantet e tjera, të cilat edhe këto në vetvete janë kontribut i çmueshëm për shkak se kanë edhe ato ndryshime variantistike në tyne. Edhe kjo është prapë një dritë që na hapet në kuptimin e plotë të Dante Alighierit. Pashkoxhexhi, Nikol Daka, Cezar Kurti, po edhe sprovat e Qerem Çabejt, deri tek përkthimi më i ri i Meritan Spahis, prej të cilit është ekspozuar dorëshkrimi i kantikut të ferrit në pritje për t'u botuar. Është përkthyer gegnishte në traditën e përhershme të Dantes Shqip. Deri më 23 tetor, vizitorët mund të ndjekin në bibliotekën kombëtare një rrugë mbi një shekullore të njohjes, leximit, studimit të një vepre që është shumë afër përvojave të fatit historik të shqiptarëve përgjatë shekullit të 20.